të ndëruar shikuesve diellit. Me qëllim portfolio lidhur me disa probleme me cilët aktualisht u ballafaqohet Kosova, dhe që është ballafaquar më herët, por tani në këtë periudhë diçka më tepër, kemi ftuar kryetarin e Këshillit Kombëtar të Nismes Socialdemokrate, zotrin Jakub Krasniqi. Jakub, mirëserdhet në studion. Mirëserdhet. Zhvillimet e fundit politike në Kosovë janë fokusuar në bisedimet mes kryetarit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atit të Serbisë Aleksandar Vučić. Dhe këto bisedime paralajmërojnë një zgjidhje përfundimtare të problemeve mes Kosovës dhe Serbisë. Në atë zgjidhje Thaçi kupton bashkimin e Kosovës lindore me Kosovën, por nuk flet asnjëherë për faktin se çka do të marrë Serbia, çka do të marrë Serbia në këtë pazar politik. Në fakt, këtu ka shumë të panjuhura dhe shumë pasinqeritet do të toja të me opinionin publik, qoftë edhe me atë politik, për faktin se Serbia që sa vite nuk e nje Kosovën dhe nuk është gatë shumë ti normalizoj mardhanjët me Kosovën, pa folë për Kosovën lindore. Dhe tash qohet presidenti i vendit tonë dhe thotë që ne do të arrim një marveshe me Serbinë, duke ja bashkan gjitur Kosovën lindore. Por si korrigjim atë, jo si... Por si një farë loj korrigjimi, po si do që thuhet ajo, nuk është korrigjim. Natërish. Dhe thotë, mendoj që është e pasinqertë se në fakt Serbia edhe me këtë pa Kosovën lindore nuk është duke i normalizuar marrëdhëniet me Kosovën, nuk është duke e njohur Kosovën, mendoj të gjithë zyrtarët e lartë, edhe presidenti i Serbisë, shumë të njëherës thonë që edhe na duhet fitojmë diçka. Do të thotë këtu nuk është pyetje që veç Kosova, po fiton në tri komuna, të cilat nuk kanë më shumë teritor se sa dikun 300 maksimumi 400 km katërore, që besoj nuk janë 400, kurse ti po do t'ja bashkan gjetesh Kosovës. Atëherë, sa kilometra do të humbë katërore Kosovë në ketë rafsh, kur dihet që synimi i Serbisë dhe politike serbe, që sa kohë, është që të shputët pjesë veriore e Kosovës. Dhe në pjesën veriore të Kosovës, për te ibrit, ne kemi dikon në rrëthë 1300 km katërore. Dhe tëtë, diferenca është bukur e mare. Dhe tash, kur thua se unë duhet ja bashkan gjesë Kosovës, Kosovë e një dore që është jashtë kufive të njohur dhe kufive me cilët është padhë Kosova shteti pavarë dhe sovran, dhe mos thush se qka humbë është jo e sinqerë dhe jo serioze. Pastaj, njohja e Serbisë a do të bëhet normalizimi marrëdhënie dhe njohja e Kosovës nga Serbia, a do të bëhet para finalizimit të kësaj marrëveshje apo pas. Ne kemi një përvojë të hidhur me bisedimet me Serbinë, edhe para konferences e Rambujes, edhe në konferences e Rambujes, edhe në bisedimet e Vienës. Serbia ka qenë pjesë e bisedimeve, dhe në fakt edhe Kosova i ka bënë kompromiset e soja, dhe në fund Serbia se ka njohur, të thotë marveshën, s'ka qenë në shkuse e marveshës. Në gjitha te, Kosova me të krohen edhe të komunitetit ndërkombëtar, që ishte një bashkë veprim, në 17 shkor 2008 është po dhe Kosovën shtetë pavarë dhe sovranë. Qështja e kufive të kontestuar mund të bëhej, por para prakisht dhe duhet të bëhej njohja e Kosovës, dhe duhet bëhet normalizimi marrëdhënieve me Serbisë, dhe në rrethonat të reja, të krijuara, atëherë, nëse do të ishte nevoja, edhe do të mund të bisedohet. Edhe pse unë personalisht mendoj që interesi edhe i shqiptarve në Kosovën lindore dhe në Serbi,
që shqiptarë ka edhe në tutin, ka edhe në peshterë, ka edhe në Novi Pazar. Do të ishte që ato të drejta që i gëzojnë komunitetit serb në Kosovë, ti gëzojnë dhe shqiptarët në teritorin e Serbisë. Dhe kjo do të ishte zgjidhja në këto momente më mira e mundshme. Po Serbia nuk do zgjedhje të mirë, nuk do një zgjedhje të përgjithshme për qytetarët serb në Kosovë, ajo do në të shfut Kosovës një teritor që ka pasuri, edhe në toksore edhe ujore. Në teritor vital, në shumë shumë të imit? Një nga teritorët temi ma vitale të Kosovës, si që janë minjerat e Trepqës, si që është ujmani, mendoj që është një ujë sot, është një pasuri e madhe dhe Kosova ka munges të ujtë dhe në këtë rafshë gjitha investimet në atë liqe janë bërë me bugjet të Kosovës, kështu që gjitha këtu janë e kanë ve Kosovën në një pozicion sot të pa barabartë, po ashtë dhe të shtirë. Fillimi i bisedimeve pas verdiktit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, megjithatë, edhe pse Serbia mendonte se gjykata do të ishte në favor ose do të shpallte gjendje jo të anushme nga njëra ose pala tjetër, prap u morë një farë qëndrimi, nuk e dija ka qenë përbisitare e qëndrim që të bisedohet me Serbinë, por fillimisht u tha se do të ketë vetëm biseda teknike. Si këtu më nejë që këtu linë, këtu është piskesh pas shpollet favorësis, kjo është gabimi i parë që është bërë në këtë drejtim. Ne përsëri nuk kemi qarë pa ju referuar edhe konferences e Vienës, bisedimeve të Vienës, për faktin se në bisedimet e Vienës dhe në dokumentin përfundimtar për zgjidhjen e statusit të përhershëm të Kosovës, i njohur dhe si dokumenti atisaj, serbet kanë arritur të fusin e dokument një pjesë bukur të madhe të kërkesave të tyre. Do të kërkesat që edhe komuniteti ndërkombëtar i ka pranuar. Dhe hartimi ati dokumenti është me kompromisin më të madhe të palës të Kosovës se sa të palës serbe. Dhe kompromisi është bërë për të shpallë Kosova shteti pavarës sovran dhe demokratik. Mendoj që edhe kjo është bërë me koordinë plot me faktorin ndërkombëtarë, që ka qenë gjatë gjithë tyre viteve i interesuar të zgjidhë këtë qështje. Pastaj e kemi kërkesën e Serbisë se shpallëja e Kosova shteti pavarës sovran dhe demokratik a është konfirm ligjit ndërkombëtar dhe ankesën e ka bërë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë e ka thënë verdiktin e saj se shpallja e Kosovës, shteti pavarës dhe sovran nuk bie ndesh me ligjin ndërkombëtar. Pastaj me këtë çështje është marrë asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Dhe asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara me një rezolutë dhe duhet ta themi se rezolutat e asamblesë përgjithshme nuk janë edhe aq shumë obligative për shumë vendet të botës, po ajo rezolut e ka obliguar Kosovën dhe Serbinë që të zhvillojnë bisedime teknike për të zgjedhë çështjet që janë teknike mes dy vendeve, dhe këto bisedime të zhvilloheshin me mbikëqyrjen e Bashkimit Evropian. Do thotë kjo ka qenë ajo rezoluta e asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Dhe nëse kemi parasysh këtë kërkesë, nëse kemi parasysh këtë rezolutë, nëse kemi parasysh verdiktin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, nëse kemi parasysh pastaj edhe dokumentin e atësorit, që është një përfundim i përbashkët i tri polëve, i polës sunë, i polës serbe dhe i polës ndërkombëtare. Do të thotë, pjesë e atyre bisedimeve ka qenë edhe Rusia, do të thotë, ka qenë grupi kontaktit. Kështu që gjitha këtu, të qojnë se nuk ka pas asë një arsye që Kosova dhe Serbia të zhvillojnë bisedime politike. Këto bisedime politike realisht janë bërë në kryen vetën nga kryeministri në mandatë, që do mësë në mandatën e dytë, jo mandatën e parë, por mandatën e dytë dhe nuk ka pas në do një konsultim. Asë në nda përmëranda subjektit, atër unë isha pjesë ati subjektit,
dhe e kam pas thënë që bisedimet politike nuk do të zhvillohen, nuk do të zhvillohen se ne kemi një dokument gjithë përfshirës, dhe se shfillimi i këtyre bisedime politike domosdoshmërisht qënë për tej ati dokumenti dhe nuk kemi asnjë nivoj që të shkojmë për tej ati dokumenti. Po fillimi i bisedimeve qënë për tej ati dokumenti. Dhe në fakt, marvesha 19 prillit e arritur në 15 pika ose paragrafe, është të gjitha janë tek kalim i dokumentet gjithë përfshirës presidentet atisari. Prandaj, këtu është bërë gabimi dhe kjo marveshje është miratuar tam për fatën e keq, jo vetëm nga koalicioni qeverisës e asoj kohë që kishte numrat të kufizuar, por kjo marveshje është votuar nga 86 deputet të kuvendit të Kosovës. Edhe pse une kam pas ngritur, dhe të të kam donë foltore, kam arsituar se kjo marveshje kështë që shesh nuk të thotë kur gjë konkrete s'kem, marveshja është e papërfunduar dhe si e tin ka shumë panjohëra dhe nuk duhet ta miratoj kuvendi. Po, mi që dhe të shumica parlamentare e votoj dhe tani jemi në këtë situatë. Dhe të të Pola Serbe thuj se nuk e ka zbatuar asë një marveshjet e arritur. Pola Shqiptare ka bërë realisht shumë lëshime në këtë drejtim dhe tani po i vjen rrava një lëshimit më të madhë dhe tani për tani i panjohur. Ne dim se me njëherë, edhe kur është meratu kjo marveshje, edhe pas meratimet e kësoj marveshje, kryeministri dhe ministri jashtëm, asoj kohë i Kosovës, jo pak herë, kanë deklaruar në kuvendin e Kosovës, nga fortoria kuvendit Kosovës, se Kosova po bëhet shtetë funksional, se Kosova po njëhet nga Serbia, se mardhonjet me Serbinë po normalizohen, dhe nga të ardere mësot kanë shkuar jo ma pak se 5 vite, dhe asë njëra nga ato deklarimet që i kanë thonë atëherë dhe që vazhdojnë dhe sot i përsërisin ko paskohë, nuk kanë ndodhur. Kështu që edhe tani vërtet ka shumë të panjohora, shumë në vështërsi dhe përsëri Kosova mund ban në lëshime, po përsëri Serbia mund mos të tanjo dhe mos të pranon normalizimin e mardhonjeve me Kosovë. Po në kontest kësaj, duke se edhe Serbia, Kosova gjithësësi, me që kanë orientim të inkuadrohen në BE, kanë një fare kushti që këto do t'jenë bisedime përfundimtare dhe të duhet të zgjidhen gjithësësi. Ashtë kjo nështë edhe, kjo është nështë fakte që bënë që këto bisedime të përfundojnë, nëse do të përfundojnë. Unë e gjithë një po flasë nga një praktikë dhe një përvoj që kemi në bisedimet me Polën e Beogradit dhe jo të më një, po edhe të tjerit i kanë këtu probleme, unë nuk presë, vetëm nëse Pola e Kosovës banë lëshimet e shumëta, i mund shkërkesat e shovenistet e politikës e Beogradit, nëse përmbushen kërkesat e politikës Beogradit, edhe mund të bëhë një normalizim, po ajë normalizim do tjetë në damë të tërsisë teritoriale të Kosovës dhe në damë të interesit jetik të qytetarëve të Kosovës. Përveshjen e 19 prillit të vitit 2013, thotë që i ka quajtur historike, së ku i quajtur gjitha marveshjet historike, dhe thotë se me këte u verifikua edhe teritori i Kosovës. Më thonë, Serbia nuk ka ma synime ndaj teritorit Kosovës. Sa është e vërtit kjo dhe sa dolit këtë qenë e vërtit një prononcimi t'ilë? Vetë këto zhvillimet e kohës të fundit, të përsëritora, të ripërsërita në format e ndryshme nga presidenti Thaçi dhe reagimet që vinë nga gjithë politikat, spektrit politik tjetër në Kosovë, janë dëshmi më të mira se nga i normalizim dhe funksionalizim nuk ka ndodhur asgjë. Natyrisht, por
A mund të vazhdohet kështu? Sa mund të vazhdohet kështu tash? Një përkufizimi, Bashkimi Evropian e ka bërë një përkufizim se këto do të jenë të fundit bisedimet, nëse do të jenë tilla. E nëse jo, çka pritet ndodh mrena, për shembull, mrena opinionin në Kosovë, në Kuvend, apo në koalicionin qeveritar, apo në opozitë? Nuk është letë të thuhet se si çka do të ndodhë, por një gjë mujtë të thamë është kjo se sot në Kosovë askush nuk ka mandat as nga Kuvendi Kosovës si organi më i lartë i shtetit, organ cilet, nga i cilët derivojnë edhe presidenti edhe qeveria, edhe institucionet e tjera, do të thotë nuk ka askush mandat të bëj, jo vetëm të bëj ndryshimin e kufive mbi të cilët janë shpall pavarësia e Kosovës, por nuk ka mandat as të bisedoj për ndryshimet. Dhe në fakt është një shkelje e kushtetutës. Kushtetuta e përcakton mirë suverenitetin e vendit. Pastaj, disa veprime, që janë të denushme, janë të i thuan edhe në kodin penal të Kosovës. Por problemi është se Kosova nuk ka institucionet pavarura, siç është prokuroria dhe drejtësia, edhe gjyqësia. Sistemi i drejtësisë, edhe pse me ligj, është i pavarur, ai në fakt është jo funksional dhe shumë i varur. Dhe si till nuk ka nuk ka kapacitete për të mbrojtë tërësin territoriale të vendit. Dhe kjo është edhe një fatkesi tjetër e jona. Në nën tjetër. Po flasëm për një çështje që pola shqiptare, kur ka bisedua në Vjenë, ka qenë unike. Edhe pozitë edhe opozitë. Dhe ka pranu një dokument edhe ato së bashku. Tani, mëj me thonë që partit politike asë njëra nuk e ka djenin se si janë zhvillu këto bisedime, qka është folën këto bisedime, qka do të del nga këto bisedime, dhe është shumë shtirë tash të thotë dikush se a godzon apo nuk godzon dikush kënd bisedon për qështën e Kosovës e tërsinë e saj. Këtë nuk është qështë e godzimit, por është qështje, a ka mandat, a s'ka mandat. Dhe nëse ka mandat, kush e dha atë mandat? Kur ju dha ajë mandat? Unë mendoj që pola shqiptare nuk e ka një strategji, ose disa pika të një strategjie e cila thotë se qka duhet me bisedu, qka Kosova do t'jep, qka Kosova do t'merë. Dhe qka Kosova dhe qytetarës të saj do të përfitojnë pas saj marveshje. Ne po shohim edhe pse e dim që janë po shumë marveshje, ne po shohim vështërsi të qytetarëve tanë ku po shkojnë botën e jashtë me kasahor presin në kufi. Do të thotë, kjo është një edhe pse kjo çështje ka qenë në pjesë e marveshjes së kaluar, do të thotë, është diçka që nuk po realizohet. Do të thotë, këtu ka shumë panjohura. Është shumë panjohura dhe nuk mundet dhe është e padrejtë. Nuk do duhet ndoshta as vetë personi që merë kaq shumë përgjësi për vete. Dhe në fund fundit, çdo marrëveshje që do duhet bëhej për çështjen edhe të për interesin e qytetarëve të Kosovës, por dhe për interesin e qytetarëve serbë, në Kosovë. Unë me dojë që do duhej që t'i bënd të qeveria. Se këtë këtu janë punë të qeverisë. Se presidentin me kushtetut është president ceremonial. Do të thëtë, pastaj, kemi faktin, se këtu bisedime nuk i ka fillu president. Po i ka fillu kështë. Këtu presidenti janë filluar nga kriministri nga qeveria. Se qeveria i ka trupat profesional për të biseduar për këto çështje, nuk i ka asë një institucion tjetër. Do të gjitha këtu janë dëshmi se këtu ka diçka që nuk përbëhat për interesin e vendit, por përbëhat për ndonjë interes të individit, që në fakt, në rastet e tilla,
edhe individi do ta kishte gatishmërinë për të mbrojtë interesat e vendit dhe jo interesat e individit. Kush do qoftë ai person, se në fund fundit jetë njëri e ka një jetë, por vendi dhe kumbi është i përjetshëm. Po gjendja po vazhdon, do të thotë prej vitit 2013 deri tani është e njëjta gjendje. Jelbor so bisedime teknike është në fillim, do të thonë se do të ketë bisedime politike, dhe në ato bisedime teknike nuk shihet ndonjë përparim. Po thuaj se nuk shihet fare përparim në ato. Dhe tani kemi po ashtu një komision tjetër qeveritar i cili është marrë bisedime teknike në Vienë, ai vetëm ka ndruar ndoshta jo formati, por ka ndruar personin krye të atij komisioni, të atij. Dhe pse lejohet kjo gjendje? Kush është ai i cili mund ta stopojë këtë gjendje? Është opozita, është kuvendi, dhe ka mekanizëm Kosovë cili mund ta stopojë këtë gjendje? Jo, unë mendoj që bisedimet teknike mund të vazhdojnë edhe pa kufi, por domi nuk është bisedimet teknike, domi është bisedimet politike, që nuk është dashtë fillohet ato pa vazhdojnë. Domi është se Kosova nuk e ka një strategji se çka vërtet do të arrijë me këto bisedime dhe çka do të bisedoj, a ka Kosova çka kërkon, dhe a ka kërkuar Kosova domet e shumta që janë bërë nga Serbia për 30 vjetet e fundit, që do bëzë nga vitet 1990 e këndej, do të thotë domet e shumta në gjitha sferat, edhe njerëzore, edhe materiale, do të thotë edhe toksore, kështu që në këtë rafsh ne kem qenë të papërgatitur. Dhe vërtet, mendoj që edhe opozita, por edhe një pjesë e koalicionit qeverisës, nuk është dakord me këtë formë që po tenton t'ja imponoj vendit, presidenti i vendit, edhe pse edhe njerë po thamë, presidenti ju nuk është në pozitën e presidentit e Serbisë, tjetëra është presidenti ju në është ceremonial, më ndëjë të funi Kosova është rëplikë parlamentare, dhe ne dim se Gjermonia si vend, si rëplikë, si tomë, si vend parlamentarë, federal, edhe federal, në bisedimet për vendin, ku qoftë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë me Francën, nuk bisedon presidenti i Gjermonisë, po bisedon kancelarja, aja që ka përgjësinë edhe kushtetuese, edhe ekzekutive për të biseduar për ato çështje. Do të thotë, janë vetë rregullimet që përcaktojnë kush për çka duhet të zhvilloj bisedimet. Në këtë rast, edhe njëherë po thamë, presidenti ju nuk e ka drejtën të bisedon këto bisedime që bëhen për teritorin, për shkëmbim të teritoreve, për qërë dhe për korrigjim edhe të kufirit. Edhe korrigjimi kufirit nuk është çështje e presidentit, është çështje e një komisioni tjetër që formon qeveria. Pra, gjithë shka lidhet me qeverin e kur gjithë shlidhet me presidentin e vendit. Krejtë qka mund të ishte kysh presidenti vendit që e përfason vendin, pasi të tjere të kishin kry punën, aj me qenë ndoshta dhe një me firmuos, pasi pa ka qef shumë atë marveshje, po jo me qenë pjesë e bisedimeve për të arritë marveshje. A mendoni se rezoluta e cilë është para po që ndoshta dhëtë miratohen ku vendin e Kosovës me 6 shtatorë, mund të stopoj këtë gjendje, po mund të stopoj edhe bisedimet të një për të një. Me që kërkush për të uesën Kosovë nuk është i pajtueshëm për këto, nuk pajtohet kërkush përveç që Partisë Demokratike të Kosovës, eventualisht ati kreut politikë të thashit që u dheqë dhe shtetin edhe partijë. Unë mendoj që kuvendi se institucioni më i lartë i shtetit, ai i ka të drejten të ratifikoj marveshjet, pa ratifikimin e ti s'ka marveshje, do të të kjo është që dijet edhe me kushtetut qështjet ekzekutive janë të qeverisë, dhe qeveria do të jetë pjesë e saj. Gjitha, mandej, kuvendi e ka drejten, edhe po ta ketë një drejt, një institucion, kuvendi ka drejten t'ja mera drejt, në këtë rast drejten për të bisedu për teritorin
dhe përbë korrigjimin e kufirit absolutisht nuk e ka presidenti, është këtë çështje e qeverisë, kështu që gjitha këto që merren realisht tregojnë veç se rezoluta duhet të jetë shumë e qartë. Rezoluta duhet ta qartëson mirë se çka po don. Dhe kuvendi e nëse është kush tjetër, se demokracia jonë është demokraci parlamentare, përfaqësuesit e zgjedhur të popullit në një mënyrë e zaventsojnë qytetarët e Kosovës. Kështu që nëse dikush ka drejt të fletë për qytetarët e Kosovës, për të ardhmën e qytetarëve të Kosovës, e kanë përfaqësuesit e zgjedhur të tij. Pra, kuvendi është institucioni që vendimet e tij, rezolutat e tij, qëndrimet e tij duhet të jenë obligative për secilin institucion, përfshirë dhe institucionin e presidentit. Nëse presidenti nuk e përfill këtë, parlamenti e ka të drejten edhe të shkarkimit, por para se të shkarkoj e ka të drejten të qënë lëndën në gjykatën kushtetuese, të pret qëndrimin, vendimin e gjykatës kushtetuese dhe pastaj vjen përsëri vendimi i kuvendit. Po kuvendi gjithsesi është institucioni më i lartë i shtetit. Po shtrohet pyetja ashtu logjikisht, pse kuvendi ka lejuar që 5 vjet, 6 vjet po bëhen që të vazhdoj kjo gjendje, kjo agonie e bisedimeve që s'ka sill kur gjë për gjëje deri sot. Kuvendi se ka atë mundësi, ka atë fuqi dhe e ka faktikisht. Kuvendi tash ka bërë në start me miratimin e marrëveshjes së 19 prillit e ka bërë gabimin e vet. Nuk e ka shfrytzuar të drejtën e vet për mos ta ratifikuar atë marrëveshje dhe sigur kuvendi mos ta ratifikonte marrëveshjen 19 prillit, që në fakt atëherë është miratuar edhe nga një pjesë bukur e madhe e opozitës, kjo gjendje sigurisht nuk, vendi nuk do të vinte këtu ku kemi ardhur, por edhe sot shpesh ndodh ku vendi nuk e ka atë përgjegjësinë e tyre për shkak se lojrat politike po bëhen brenda përmenda subjekteve politike dhe brenda përmenda subjekteve politike rolin dominant për kanë qëndrimet ose mendimet apo vendimet e kryetarëve të partive politike. Në organet e partive politike nuk ka debat mirë fill për asnjë çështje dhe gjithçka duhet ta themi është e devijuar, e devalvuar dhe jo demokratike mrenda për mrenda partive politike. Ajo pastaj, ajo frym jo demokratike, që po ekziston mrenda partive politike ose në organet e partive politike, por bëhet dhe në jetën institucionale. Do të thotë, kjo ka ndodhur te ne dhe realisht mendimi im është që demokracia duhet të institucionalizohet në parti demokratike, në partitë politike dhe partitë politike pastaj atë frymë të programeve, të demokracisë, të abortën edhe në institucionet e shtetit. Po përndaj, do duhe dhe qytetarët që i votojnë partitë politike, vërtet jenë të kujdeshëm se qka po votojnë, qëfar program po votojnë, qëfar njerës po votojnë. Ne i kemi parë dhe jo rallë që vërtet cilësia e përfasimit politik qytetarët Kosovës, nga viti 2001 këndej, jotëm që nuk ka posë ngritje, po nga legislatura, në legislatur ka posë një rëndje maramense. Ku e thamë fjallën në cilësin e përgjësis, dëgjësis, dhe edhe të intelektualizmit të përfasuzve të qytetarët Kosovës në kuvendin e Kosovës. Është vërejtur kove të funit, nuk thëmë se nuk ka qenë dhe më parë, po se dhe më oskove të funit është një gjuhë ashpër, jo vetëm e ashpër në kuptimin e fjales, por një gjuhë denigruse, një gjuhë fyse, një gjuhë që mas paku të ka hije njerëzve të zgjedhur nga populli. Dhe ajo është shprehje e krejtë sa që pëndonë Kosovë, e krejtë ujnë e parëgullësive, apo është shprehje një veli shtut pa përgjeshëm njerëzve nda i fjales publike që e tonë si dëmës në kuvend. Edhe kjo është një, dhe të nga legislatura në legislatur ka derivuar me dalimet e shumëta, dhe mëj me thënë që
në dy legislaturat e fundit, ndoshta edhe tri mund themi, po sidomos në dy legislaturat e fundit, ka degraduar gjuha edhe përfasuzve të zgjedhur të qytetarën kuvendin e Kosovës. Por për çudi, ka degraduar edhe gjuha e zyrtarëve e zyrtarëve më të lartë të shtetit. Dhe është një pabërgjësi e madhe me në komunikim qoftë me mediat, qoftë me opinionin publik. Që në fakt, njerëzit që veshën ose morën të drejtën për qeverisë, për qoftë presidenti, qoftë kryetari i kuvendit, qoftë deputetet, qoftë kryeministri dhe ministrat, të gjithë duhet ta kenë një gjuhë dhe një përgjegjësi në komunikim për faktin se të gjithë ata paguan nga buxheti i Kosovës dhe buxheti i Kosovës është i grumbulluar nga gjithë qytetarët e Kosovës. Gjithë qytetarët e Kosovës kanë hise në buxhet dhe ata duhet ta dinë se përgjegjësia e tyre është jo vetëm ndaj atyre që ja kanë dhënë votën për të qenë aty, por është përgjegjësia e tyre për secilin qytetar të Republikës. Dhe në këtë rast mendoj që gjuha e komunikimit dhe lehtësia e përdorimit të fjalëve më të denigruese, mendoj që nuk i duhet askujt, mande nuk i duhet as atyre që po e përdorin atë gjuhë. Dhe për fund, zotri Jakub, cili është parashikimi gjithsesi së është i vështirë parashikimi, sidomos kur kemi një situatë tillë që është shumë konfuze, shumë kaotike, me që do të një zgjidhje do tjetë, cila me ndonë jo se duhet tjetë zgjidhje përfundimtare në raport me Serbinë dhe është fundit të një? Po, ne në këtë rafë shemi vonuar, por jo me fojnë tonë, por me fojnë e mos nga dishmërisë politikës serbe. Interesi edhe i Kosovës dhe i Serbisë në fakt është që në këta kofe të njuhe njëra tjetërën, të mendojnë për një, pasi jemi fëqinë, Doshte pa doshte. Do të të edhe pa dëshirë, po duhet të kemi parasyshe këtu jemi të dy palët dhe duhet të jetoj mardhanje të mira. Të në funit edhe bota përëndimit ka pas konflikte shumë matë mëdha se sa ndërta që kemi pas edhe ne, po i kanë ka përcyër. Ka orë koha e zhvillimeve dhe e zhvillimeve të përbashta dhe kultivimi vlerave evropiane, pas edhe Serbia edhe Kosova kanë synim bashkimin evropian. Ndoshta politikat e bashkimit evropian nuk kanë qenë gjithëherë unike për ta obliguar në një mas tjetër Serbinë, se fajtori kryesor për luftrat që janë shkaktuar, 3-4 luftra në këto hapësira ishte Serbia dhe aja nuk e ka marrë dënimin e merituar, nuk ka marrë vretjet e duhura nga komunitetin ndërkombëtar. Ma dhe i ka ikë edhe gjykimit gjykatën ndërkombëtare. Gjykatën ndërkombëtare, realisht i ka ikë dënimit për gjenocid, se pas taj Serbia dhe dëtërohet të pagun të dëmët e luftës. Kështu që unë mendoj që pas luftës, bota për demokratike ma shumë e kanë ndëshkuar vendet që kanë qenë pasoj atyre luftrave, që kanë pas pasoj atë mëdhate atyre luftrave, se sa Serbia cila ka qenë shkaktori kryesor. Dhe me gjitha te, zgjidhja më e mire mundshme, dhe të të dhe ka pas mundësi të ndodhë, me një mikqyrje dhe me një interesim matë matë komunitetin ndërkombëtar, që Kosova të njëhe një këta kofej egzistus, dhe pastaj, Kosova dhe Serbia, si dy vende që e njohin njëra tjetra, si dy vende që kanë pretendime për të shkuar në bashkimin evropian, nëse do të kishte interes për biseduar edhe për çështjen e korrigjimeve, siç po thuhet, se nuk janë thjesht korrigjime, por është një gjumë për diçka të vogël, se korrigjimet mund bëhen, por korrigjimet janë vogla dhe çdo demarkim apo është një eufemizm i thotë që mos i thotë drejt për drejt, po ta thotë më ndryshe, atë është... Po, mendoj që njerëz dashtë të përmet në normalizohen marrëdhëniet me Kosovën e Serbinë dhe tani, por Kosova dhe i tash në dhasë presidentit Taçi, që edhe kur ishte kryeminist, asë një një ose një nuk i kemi të gjuhë, ndo një herë që të fletë për qyptarën Kosovën lëndore, do dhe të ka gjithë këtë moment për t'ju bërë një mashtrim të madhë atyre. Realisht,
në këtë situatë mashtrimi më i madh i mundshëm po ju bëhet qytetarëve të Preshevës, të Bojanovcit dhe të Medvedës. Është një padrejsi e jashtëzakonshme, është vetëm i vendi i shqiptarëve ku jeton më keq se çdo kund tjetër shqiptar. Nëse ka mundësi dikon ta mashtrosh më shlet, janë kjo pjesë e shqiptarëve, dhe çdo fjalë mirë për ta, ata e mirë presin. Por këtë çështje tjetër është se sa janë mundësi për të realizuar Kosovës, për të bërë korrigjime dhe korrigjime më bo duke ju bashkangjit Preshevë, Medvegjë dhe Bojanovci, po pa e cën u verë. Pa e cën u verë, do të kjo do të ishe një mërkulli, po kjo mërkulli unë nuk besoj. Pas edhe ashtu kështu nuk besoj një mërkulli. Faleminderit, zotër Jakub, për këto. Me shpresë se do të bisedojmë sërish për problemet tila, sepse problemet në vazhdimësi për nga presin, e përfundojmë këtë pjesë të emisionit dhe ju falenderoj shumë. Faleminderit edhe për juve, natyrisht dëshira jonë është këto probleme për cilët po flasim të hiqen nga ana e ditës dhe të vinë problemet natyrave të tjera. Të respektuar shikues të Vendilit, kjo ishte biseda që zhvilluam me kryetarin e Këshillit Kombëtar të Nismes Social-Demokrate, zotëriu Jakub Krasniqi.